Është dhurata më e mirë që ke marrë deri sot? Unë i gëzuar në dhuratave, çfarë do të jetë ajo dhuratë? Për arsye se është një thonje e popullore dhe ke edhe të posrit i gëzuar dhuratës. Jo si dhuratë, si vlerë dhuratës, po si qëllim që dikush po mendon më dhuru diçka për me aftësitë dhe mundësitë financiare që i ka. Pra, po të respekton, po dhe nuk i këqyri fort ashtu, për arsye se dhe nuk jam kërku si tërë dhe njerëzit kolektë dhe familja i kam përgatit, normalisht e të së dhe së më kalzoj, se kanë qërë për natën e vitit 3, më më gëzue, une nuk jam fort përdëru si brendeve të ndryshme, po të nore, po në nështë nuk zona fort, po e mi të i gëzimin për arsyse për me respektu dhuratën e dhonë. Po, e një dhurat në ashtë ajo brend që shkoj për menë ose diqka, po që t'ka me menë edhe që kujto një këtë vetë, po në ashtë edhe vitev tjera. Baj, nuk mund t'i veqoj, nuk mund t'i veqoj për shavë, kovë, fojza, për zoma ka dhuru një kravot të Universitetit Harvardit Amerikës, për shumë për mu ka qenë jashtëzakonisht një dhurat e qmuam. Në është edhe publiku menon se qëfar dhurat e kishë mund një gëzu juve, po dhe me të që me një krevat, po e vlerësoni që ka qenë një... Ma shë që unë dhe thash, vetëm qëllimi për të dhuruar, më gëzan, se vlera financiare për mu nuk ka vlera, se të kush ma ja dhuron një lapës, e shkru në emnin tim, të kush ma dhuron një krevat, të kush më dhuron liber, Dhe gjithë gjithë që ka të më dhuruet, por dhurota me më odhasht për muhe që njerëzit të kujnë punën e vetë për të cilën jemi morë vesh. Për arsye se puna neve nga banë të jemi cilësor dhe të vlerësohemi në shoqëri. Po ta japin këtë lloj dhurate, këtë lloj dhuratën e punës që e përmendë? Po si është kjo që thashë në kurti, arrin me i po mos mbijetu domet e krijuara, të shkaktuara nga zjarri, është dhurata më e madhe e të punësuve. Për arsye se këto une nuk më imi kriju pa pas një ushtri të madhe të punëtorëve që punojnë me zell. Po ta është një numër 2000 kusur vetë, të cilët e përnojnë punën dhe dëshira ime që ata gjithë mund të dolin të knoqën me ata që ka dhe ofron të regu dhe une gjithë mund të ndoj që t'jem lider me shpërblimet në poka për ta në mënyrë që ata të shofin vetën se po kontribojnë po dhe jonë në tyra matë mirë se sa nga konkurenca tjetër.